Shkenca avanson, krijohet maska që vret koronavirusin, shpikja e fundit e teknologjisë. Inxhinierët nga Instituti i Teknologjisë në Massachusetts kanë ideuar dhe realizuar një maskë që filtron dhe çaktivizon koronavirusin duke zvogëluar rrezikun e infektimit. Maska është e ripërdorshme dhe përfshin një rjet bakri të nxehtë, e cila funksionon si një bateri. Sipas ulumtimit, rjeta dhe temperaturat e larta çaktivizojnë grimcat virale të virusit, ndërsa ajri qarkullon vazhdimisht në rjet drejt personit që mban maskën. Kjo lloj maske është sidomos e dobishme për punonjësit e kujdesit shëndetësor ose për njerëzit që në punën e tyre kanë të vështirë të ruajnë distancimin social. Ky është një koncept të rrësisht i ri. Kjo maskë nuk e blokon virusin në të vërtet. Ajo lejon që virusi të kalojë nëpër maskë, por ngadalëson ndjeshëm dhe aktivizon atë, ka thënë Michael Strano, një nga profesorë e MIT. Strano vuri në dukje se maskat që njerëzit mbajnë tani mbrojnë ata nga infektimi, por askush në të vërtet nuk mendon për çaktivizimin e virusit dhe sterilizimin e ajrit. Kjo më befasoi, ka thënë ai. Studiuesit po planifikojnë të fillojnë testimin për maskat shumë shpejt, pasi ato tashmë kanë filluar ndërtimin e prototipave.